Desha të them lidhi me dyqanet e Juanit. Neve na e jep faturat të në Astir, afër njërësis 14, po kam probleme me numrin që blokohet direkt. Keni një muaj papaguar, thot, qeshorin. Po si kaluam në muajnë të tërë papagu qeshorin e? Ku të në e kishte falur? Por ka bërë, nuk e di, shumë padrejtësi Juan me neve. Edhe Luca, bëni një rishikim, është numër me kontratë, kishim edhe Homnet, a i nësëllë shumë probleme. Edhe 2-3 mishtë morëm internet tjetër. Në muajnë qeshorë, unë e kam dërzuar 9.000 lekë kemi paguar muajnë edhe nuk e kam dez njëherë për Allah. Nuk e kam dez njëherë, asho e kemi dërgu kutinë e Homnetit. Edhe kam 20.000 lekë pa marë nga ato. Ajo Homnet, do më thënë, pajisjet që do të mbante për një muaj, ajo nuk shkonte as 5-6 ditë. Edhe kërë morëm ishim, o zot, nuk e di që të them. Shkur Shqip, kemi numër me kontrat, ka përfituar kontratën djali, edhe, do më thënë, herë, blokoj numërin. Ba ankesë të dyqanit, të dyqanit si kalon kompania. Marëm kompanin, thot, po ja të verifikojmë, thot, edhe të shojmë dyqanin e lagjës. Unë i thash vajzës të dyqani kur isha, i thash, të lutem shumë, shikoj numërin tim, sepse është blokuar dhe nuk po flasim dot, i duhet djalit se e ka për punë. Po tha, ne kemi në regull, të kam bi fatyruar, në që se kam përfitu Homnetin me 9.000 lek, ato në sistema kanë hedhë me 13, ndërko që kontrata ishte me 9. Tani më qohan debitor, pa që në debitor, plus që i ka dhe 20.000 lek të mijat pa mara aty të uani. Si ka marra koma, janë aty brenda, dhe sot është blokuar numri, që dje dhe sot është i blokuar numri, dhe thonë, jo të shikojmë të dyqanin, jo të shikojmë dyqanin. Ka shumë padrejtësi na bërë me dhimbje koke, me lek tona na dhem koka që s'po marim do të shërbimin e merituar, ka që kisha.